22.000 tifoz në stadium, si për herë besoj në të tilla ngjarje, edhe masat e sigurisë janë në nivel krejt tjetër apo jo. Policia e shtetit ka dalë që në mëngjes me njoftimin për mbylljen e disa rrugëve kryesore, megjithatë do të ketë besoj masa para, gjatë dhe në përfundim të ndeshjes. Në këto momente që po flasim, kanë filluar më herë masat sepse prej orës 15, 6 orë përpara se takimi të fillojë, kanë nisur të merren masa për bllokimin e disa rrugëve, disa akse të cilat të çojnë në drejtim të stadiumit Arena Kombëtare, duke nisur nga bulevardi Dëshmorët e Kombit për të vijuar në rrugën e Elbasanit. Pra ka krijuar një perimetër sigurie i cili do t'i lëjë mundësi dhe hapësirë tifozëve që të vënë në mënyrë sa më komode drejt stadionit, por për t'i lënë mundësi edhe grupimi tifozë kuqezi që nga sheshi përballë piramidës së Tiranës të zhvillojë edhe një mini marshim me të gjithë tifozët e tjerë që do duan t'i bashkohen për të shkuar në drejtim të stadionit. Këto janë masat paraprake për sa i takon trafikut dhe mënyrës për të lehtësuar mënyrën se si tifozët do të shkojnë në impiant. Edhe masat në stadium do të jenë të rëndësishme, madje gjatë stërvitjes zyrtare të kombëtares mbrëmjen e SH-s, policia po kryen dhe një pjesë të këtyre masave. Ishin kontrollet dhe krehja e të gjitha tribunave dhe të gjitha rreshtave të stolave në mënyrë që aty të mos ishte vendosur asnjë lëndë piroteknike, asnjë fishek zjarr apo sende tjera të ndaluara, të cilat edhe mund të fshihen nga tifozët të ndryshëm që t'i kenë gati në momentin kur do të luhet ndeshja. Por asnjëherë nuk mungojnë, a? Nuk mungojnë asnjëherë. Se si dalin? Personalisht mendoj që janë një prej pjesëve më të bukura të qenit në tribuna dhe të shijuarit të një ndeshje futbolli, por duhet bërë në mënyrë të kontrolluar. Ka arritur ta bëjë Gjermania këtë. Ne në Shqipëri jemi ende pak mbrapa, por ndoshta mund të kemi shpresa edhe ne që ta bëjmë në mënyrë të kontrolluar dhe shumë të kujdesshme që ky spektakël të mos mungojë, por që mos ketë edhe të lënduar. Gjithsesi UEFA është shumë strikte kur bëhet fjalë për këto masa, nuk i lejon për asnjë moment. Gjithsesi edhe ligji shqiptar i tanishëm për sportin është shumë strikt për sa i takon mjeteve të ndaluara në stadium. Kontrollet që do të zhvillohen për tifozët në momentin e hyrjes në stadium do të jenë shumë të imtësishme, atje nuk do të lejohen fishek zjarre, nuk do të lejohen bandierola me fyerje apo bandierola me përmbajtje etnike, lëndë piroteknike, monedha, çakmak, pra çdo send që mund të kthehet në një send të fortë dhe të lëndojë futbollistët që janë në fushën e lojës. Për më tepër ligji jon parashikon edhe masa nga gjob 500.000 lekë të vjetra deri 1 milion lekë të vjetra, por edhe burgim nga 3 deri në 6 muaj nëse shkaktohet ndërprerja e ndeshjes me hedhjen e sendeve në fushë apo me ndezjen e lëndëve piroteknike. Gjithashtu, Denisa, edhe prej asaj që cekëm pak më parë, faktit që stadiumi do të jetë i mbushur me kapacitet plot, policia ka paralajmëruar edhe tifozë ndryshëm që të mos bien prej mashtrimit në rastin e blerjes së biletave në tregun e zi me çmim më të lartë, por edhe në rastin kur këto bileta mund të jenë të duplikuara, pra e njëjta bilet me të njëjtin barkod të jetë shitur më tepër se një herë, e njëjta bilet mund të shërbejë vetëm për të hyrë një herë në stadium. Dhe në qoftë se ajo është duplikuar 2, 3 apo 4 herë kështu me radhë, ato janë thjesht biletat pa vlerë. Dakor, në fund, në pak sekonda na kujton pak edhe historikun e përballjeve të mëparshme të kombëtarëve Home Gjorgjin? Nuk janë të mira për Shqipërinë. Jemi në bilanc negativ, 15 ndeshje të luajtura, 8 fitore ka Gjorgjia, vetëm 3 fitore nga Shqipëria dhe 4 barazime në total. Kemi shënuar 13 gola gjorgjanëve, kemi pasur 23 gola. Pra edhe pse nuk janë një emër shumë i madh i futbollit ndërkombëtar, kemi hasur shumë vështirësi me këtë skuadër dhe përveç historisë tonë në ndeshjet dhe në përballje direkte me Gjorgjinë, sinjal alarmi mund të shërbejë edhe ecuria e fundit e gjorgjanëve nga pjesëmarrja në Euro 2024. Kur një grup me Portugalinë, me Turqinë dhe me Republikën Çeke un poshtë nga Turqia 3-1 ndeshjen e parë, barazoi me Republikën Çeke 1-1 grup dhe fitoi me Portugalinë në European 2-0, u kualifikua si skuadra me skuadrave më të mira të vendeve të treta, me 4 pikë të grumbulluara dhe më pas u eliminua nga Spanja në fazën e 1/8-ave. Rezultati ishte 4-1, duket një rezultat i thellë, por derisa shifrat shkoan kaq në avantazh për Spanjën, ndeshja ishte shumë e vështirë për kampionët e Evropës në fuqi tani më. Dhe për më tepër, një mesazh tjetër shumë i rëndësishëm që Gjorgjia dha ishte në ndeshjen e parë të Nations League, fituan 4-1 përballë Republikës Çeke, një fitore që duke jashtëzakonisht shumë e lehtë. Pra, kemi të bëjmë me një skuadër dhe me një kundërshtar relativisht të vështirë. Kanë Gvaral Zhveljan, yllin e Napolit dhe lojtari më të mirë të sezonit kaluar në Serie A, kanë Miku Adzen, një lojtar që
e mbylli kampionatin evropian me 3 gola të shënuar, nuk u shpall fituesi Kapucës së Ardhës sepse atë e fitoi Dani Olmo. Ishin 6 lojtarë në total në Euro 2024 që ishin në gardë deri në fund për Kapucën e Ardhës, por në fund fitoi Dani Olmo. Gjithsesi, Shqipëria kërkon fitore për të vjuar suksesin e Ukrainës edhe për të ruajtur vendin e parë në grup me Real Kodelin. Dhe Dea Kuzma do të ritakojeni përsëri pas ditën e sotme, beso do të sillni atmosferën, masat e sigurisë dhe do të shijosh ndeshjen nga shkallët e stadiumit. Atmosfera para ndeshjes, shijimi i atmosferës gjatë ndeshjes dhe mbi të gjitha atmosfera pas ndeshjes, por edhe në rast fitore duke shpresuar. Jo vetëm në rast fitore, do shpresojmë që do të jetë me fitore, por ne do ta bëjmë punën tonë edhe nëse nuk fitojmë. Dakor. Është pashmangshme. Real, faleminderit dhe punë të mbar. Faleminderit.